Sezoni turistik në vijim bregdetare shqiptare tashmë nga deti është transferuar në ambjendet e ngrohta të përshtatura prej operatorve turistik. Spa-t dhe pishinat dimërore vazhdojnë të frekuentohen prej turistëve në këto ditë me temperaturat ulta. Dursi në këtë sezon dimëror po vizitohet prej qindra turistëve shqiptar të Kosovës, polak, italian dhe turistë të kombësive të ndryshme. Operatorët turistik thonë se ata janë përgatitur që këto ditë të fund vitit 2021 dhe fillimi i vitit të ri të ofrojnë paketat turistike me çmime të lira, si dhe të ofrojnë shërbim cilësor dhe të kënaqshëm. Hotelet në Durrës, por edhe gjithë hotelet bregdetare janë hotele që funksionojnë vetëm sezonin turistik, domethënë atë pikun e tyre që kanë nga qershori deri në fillim të shtatorit, dhe pjesa tjetër është pjesë domethënë që nuk funksionon. Pikërisht për këtë gjë, domethënë hotelet shfrytëzojnë festat siç janë 29-dori dhe festat e fund vitit, të cilët janë shumë të rëndësishme për hotelet. Dhe pothuajse të gjithë hotelet këto 2-3 vitet e fundit, përveç se ofrojnë struktura shumë të këndshme, ambiente shumë të mira, por kanë futur pothuajse në masë gjerë kanë futur edhe spa, të cilë pasi ka qenë një kërkesë e tur operatorëve, të cilët ne bashkëpunojmë jashtë sezonit, të cilët duhet ta themi për hir të së vërtetës janë të pakët, por edhe turistë të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe të rajonit, sidomos dhe shqiptarët e Kosovës e preferojnë shumë spa-n. Kështu që Fafa, siç dim, ka një nga spat, do të thënë, themi se është nga më të mirat në gjirin e Durrësit, është shumë funksionale, e certifikuar, gjithë të cilët e pëlqejnë shumë turistët, dhe kjo ka qenë një nga arsyet që jashtë sezonit kemi pasur një numër të reduktuar, sigurisht, do të thënë, që nuk e justifikon shpenzimet që ka resorti jashtë sezonit, me gjitha të, jemi të kënaqur, dhe kanë funksionuar shumë mirë për festat e 28-29-dorit. Shpresojmë që dhe festat e fund vitit të Krishtlindjet dhe ndërimin e viteve të jenë festa festive dhe me një pjesëmarrje masive të qytetarëve shqiptarë. Në ambjetet luksoze që vitet e fundit në Durrës dhe në të gjithë vijim bregdetare i gjenë edhe më shpesh, të rinj, familjar dhe turistë shumë shijojnë qetësinë dhe relaksin që në këto ditë të ftohta çdo kujt i mungon. Atëherë do të prezantojmë disa pjesë të Fafa Resort and Hotel, që është pikërisht pjesa e spa-s, dhoma e spa. Disa nga facilitetet e spa-s janë dhoma e kripës, e cila është e gjitha e përbërë nga kryp natyrale, pjesa poshtë dhe muri, gjithashtu ka një aparaturë e cila shfrytëzon jod. Facilitetet e tjera të spa-s janë dhoma e avullit, sauna, dushi emocional, dushi skoces, dushi akullit, gjithashtu edhe dhoma e avullit. Qina ka një kapacitet mbi 200 persona, mund të shfrytëzohet nga gjitha personat, nga fëmijët duke fillon nga 0 vjeç dhe të rriturit, ndërsa tek dhomat e avullit, sauna dhe këto nuk rekomandohen për fëmijët e vegjël. Disa nga shërbimet e tjera që ofron spa-n tonë janë masazhet, kryesisht kemi një shumëllojshmëri të masazheve, balinez masazh, sport masazh, kemi të aromaterapi masazh dhe lloje të tjera. Masazhet bëhen nga terapi të huaj që i kemi nga Bali, nga Indonezia, edhe shqiptar. Operatorët turistik kërkojnë që qeveria dhe komiteti i ekspertëve të mund të rishikoj fashën orare, por edhe në kufi sipas tyre turistët bezdisen prej testeve të shpejta, si dhe kostos së saj. 2020 që ka qenë një vit ku pandemia ka qenë në kulmin e vet, nuk kemi pas masa të tilla në kufi, si vjet, domethënë, ende vazhdon që të kemi masa përse i përket testi COVID në pikat e kalimit kufitar, gjë e cila na ka penalizuar. Po të bëjmë një krahasim 2020 që ka qenë vit më i ngarkuar përsa i përket pandemisë, me vitin 2021 kemi gati 40-50% më pak turistë nga Kosova, nga rajoni, nga Kosova kryesisht, por edhe nga rajoni, të cilët i mungojnë strukturat tona për shkak një nga arsyet kryesore është testi, i cili është një bezdisje, ka përveç kosto financiare, po është dhe një bezdisje për turistët të cilët duan të shfrytëzojnë çdo minutë, çdo orë, domethënë për të argëtuar atë fundjavë që mendojnë që të bëjnë, kalojnë pushimet në strukturat tona. Durrësi tashmë është një prej destinacioneve më të preferuara të turistëve nga gjithë bota. Ata zgjedhin pishinat e ngrohta dhe të gjithë gamën e shërbimeve të këtyre ambienteve që ngjasojnë me një botë tjetër, botën e qetësisë shpirtërore dhe kënaqësisë që ofron ky lloj turizmi. Kemi një interesim të lartë për të vizituar ndrim, për të festuar ndrimin e viteve dhe për të festuar së bashku këtu në Grand Blue Fafa. Midis të cilëve unë do të përmend, kemi për vitin e 4 të radhazi klientët tanë nga Bullgaria që na vizitojnë rregullisht. Këtë vit është viti 4, këtë vit kemi risi një grup nga Malizi, kemi një grup relativisht të madh nga Serbia, turistë serb
këtë vit kanë qenë relativisht të lartë në numër dhe jemi falendërues për ta. Risi kemi dhe hungarez, por nuk do harrojmë këtu turizmin vendas, pra ata që na vizitojnë çdo vit, patriotët tanë nga Kosova dhe shqiptarët që do vinë këtu për vitin e 5 radhazit të festojmë ndryrimin e viteve. Përveç ushqimeve të shishme që janë kuzhina mesdhetare, dursi njihet për to, risia e ndryrimit të viteve për ta festuar këtë vit në Grand Lufafa është sepse ne kemi span më të madhe në Durrës, po dhe jo vetëm Durrës. E kemi të përbërë të ndarë në dy zona, është zona private apo stili italian, është zona masive që është stili turk. Përfshin dushet relax, përfshin banjon e avullit, përfshin sauna, përfshin hamam, jacuzzi, dhoma kripës në dy forma, relax, dhoma kripës që përveç relaxit është edhe e shëndetshme, kryesisht rekomandohet për persona që vuajnë nga hipertensioni, astmatike etj. Një seans 15 minuta është ideale për të. Përveç kësaj, një risi tjetër është masazh balinez me tre masazhetore tona nga Indonezia. Duke qenë se lokacioni këtu është pak më i përzgjedhur, hotelet janë rresht, kjo dihet, po është resort më i madh, ka më shumë hapësira, spa-ja është akoma më e madhe, nifet akoma më shumë. Siç shikohet pak a shumë, salla është mjaftueshëm e madhe, duke pasur pishinën dhe jacuzzin nga ajo anë. Është temperatura 28 gradë Celsius, është mjaftueshëm e ngrohtë që të kënaqen dhe mos jetë shumë vab dhe për turistët. Kemi pjesën e jacuzzit me hidromasazh, dhoma me avull, sauna me infrat kuqe, kemi dhe saunën tjetër, që është me hapësira më të mëdha dhe me gradacione më të larta. Aktivitetet e shumta që zhvillohen në këto resorte janë nga më të larmishmet dhe përfshin të gjitha moshat. Në prag të ndryrimit të viteve, operatorët turistik ofrojnë paketa interesante me çmime të arsyeshme.